Mirë, jemi në një transmetim të drejtë për drejtë të breaking. Në këtë pjesë të fundit do ndalemi tek zhvillimet më të fundit që lidhen me Kosovën, qoftë edhe raportin e kryeministit Albin Kurti me faktorin ndërkombëtar, por në nisje do të flasim për sulmin terrorist të Banskës. Sot janë mbushur një vit që nga sulmi terrorist që i mori jetën efektivit Afrim Bunjaku dhe u plagosën dy të tjerë, një sulm i udhëhequr, i organizuar, të paktën e mori përsipër ish nën kryetari i listës serbe Milan Radojčić. Ky i fundit, por edhe 44 terrorist të tjerë janë nën akuzë nga Prokuroria Speciale e Kosovës për vijojnë të kenë mbështetjen e Beogradit të zyrtar. Në këtë ditë ka bërë thirrje ambasada gjermane, ka kërkuar të vendoset drejtësi. Kurti, po ashtu edhe eksponentë të tjerë të qeverisë dhe shtetit në Kosovë, kanë rikujtuar heronjin Afrim Bunjaku. Kurti është shprehur se u vran në mbrojtje të sovranitetit dhe integritetit të shtetit. Kam kënaqësinë të kem në studio për të diskutuar mbi zhvillimet e fundit që lidhen me Kosovën ish ambasadorin Islam Lauka. Mirëse erdhët në Breaking. Mirëse u gjeta. Ju me të drejtë e konstatoni këtë fakt që sot kemi një vjetorin e aktit terrorist të Banskës. Dhe pas një viti ne mund të nxjerrim disa përfundime, ku jemi me drejtsinë, a kanë dalë para drejtsisë ata për cilët flitet shpesh, se ju përmend ambasadorin gjerman, kërkesën e tij që përgjegjësit dalin para drejtsisë, po ka bërë një deklaratë edhe Beja, pak a shumë ka përsëritur deklaratën e një viti më parë, që dalin fajtorët para përgjegjësisë. Këtë ka kërkuar edhe Amerika. Dhe çështja këtu është që nuk mjaftojnë thirrjet në gjykimin tim. Pra thirrje për një vit, por asnjëri prej tyre nuk është sot në arrest. Nuk mjaftojnë pra thirrjet, sepse Kosova, për arsye që dihen, nuk është faktor i tillë që të imponojë drejtsinë. Nuk mundet Kosova vetëm. Pa Bashkimin Evropian, pa Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pa këto vende si Gjermania, Franca, që janë fuqi të mëdha dhe kanë peshë, ndikojnë Ballkan, nuk mund të vendosë drejtsinë Kosova. Prokuroria Kosovës... Se janë mjaftuar vetëm me deklaratat të tila ndërkomtarët, të cilat ju i përmëndët që vinë në përsëritje për gjatë këti viti? Shiko, tani, kjo është një politikë që nuk zë fill këtë vit, dhe më që nga 23-i, Banska, por ka minimumi 10 vjet, minimumi 10 vjet, që nga ngjarjet në Ukrainë, Krimea, fillimisht think tank të caktuara amerikane, dolën me tezën që duhet një përmirësim rrënjësor i marrëdhënieve SBA-Serbi. Përmirësimi i tyre është interes strategjik i Amerikës. Dhe ky mendim, atë ka qenë flamurtar i kësaj ideje një think tank west-east i njohur, por kjo bë pastaj politik e Departamentit Shtetit, pavarësisht se cila administrat ishte në fuqi, demokrata apo republikan. Dhe që atëherë, kjo politik vetëm sa është thelluar. Por, është vënë mbi baza më shtetërore, sidomos pas agresionit rus në Ukrainë, në shkurt të vitit 2022. Me idenë që duke u afruar me Serbinë, ta tërheqim drejt perëndimit dhe ta largojmë nga Rusia. E ashtu quajtura politik që në termat ndërkombëtar njihet the policy of appeasement, e lëshimeve, e paqësimit, e përgdheljeve. Që një politik përgdheljesh, pa i morën efektet? Po, këtu do të dalim. Dhe më thëmë, 10 vjetë kur ka filluar. Dhe shpejt banë 3 vjetë nga agresioni
domthonë jemi në vitin e tretë, në shkurt bën 3 vjet. Po, mes Rusisë dhe Ukrainës. Cilat janë rezultatet e kësaj politike të përgdhëlljes së Vučićit? Cilat janë sot? Jon, por përfaqësues shumë serioz të botës akademike amerikane, përfaqësues edhe të diplomacisë amerikane, si ish ambasadori amerikan në NATO, Kurt Walker, në basë e kini në gjurë, është shumë dinitosë si figurë, dhe shumë e vlerësueshme për mendimin e vetë që ka, dhe ky thot, Kurt Walker, thot, po na krijohet një putiniri në Ballkan, dhe Serbia po krijohet si një Rusi e re, që lufton, aja që lufton për botën ruse, që lufton për botën serbe, duke shfrytzuar minoritetet. Qa është kjo? Kjo është politika e zbatuar nga Putini në gjithë hapsirën sovjetike, ku ka minoritete ruse, aty është Rusi. Qa e bënë sëtë, Vučići? Njëjtën gjë. Përpiqet të ndaj Bosnjë-Hercegovinën, Republikën Serbse, përpiqet ndaj veriun e Kosovës, me minoritetin serb aty, përpiqet të destabilizoj dhe parin Malin e Zi, apo jo, dhe të krijoj të ashtu quajtur në botë serbe. Kush është ai që i kundërvjet këtyre planeve? Këtu, në Ballkan. Kush është? Më shumë se gjithë tjerët. Albin Kurti. Albin Kurti, me qëndrimet e veta. Nga ana tjetër, Albin Kurti gjatë muajve të fundit është vënë në qendër të kritikave të ndërkombëtarëve. Qoftë Bashkimit Evropian, qoftë edhe vetë Bashkuat Amerikës, për vendime, për qëndrime të pakoordinuara. Po pra, sepse është kjo qasja e miratuar perëndimore për t'i krehur bishtin ati dhe për t'goditur këtë. Tani, ju besoj e dini që në planin e brendshëm, ka ndodhur zgjedhje edhe në Shqipëri, edhe në Kosovë, edhe në Serbi. Apo jo? Po. Tani, cilat zgjedhje janë vlerësuar si më demokratike dhe më pak probleme në Ballkan? Në Kosovë. Pa diskutim. Në Kosovë. Theksuar dhe nga politikanët shqiptarë që ti marim si model. Po edhe shqiptarë, po edhe komunitet nërkumtarë, edhe OSB-ja, edhe ODIRI, edhe alet të tanë strategjikë amerikanë, i kanë vlerësuar si zgjedhje të mod demokratike. Pra, kush i ka organizuar këtë zgjedhje? Klasa politike në Kosovë. Albin Kurti, që është edhe kryeministër. Apo ja? E qartë. Tani, pse nuk vlerësohet kjo? Dhe pse nuk stimulohet ky faktor demokratik, po stimulohet aji që ka kryur jo pak probleme dhe me zjedhet. Jo dini, edhe në Beograd, po jo vetë në Beograd, po në gjithë teritorin sërbë, i dini ju kërkesat e opozitës, i dini ju dhe vlerësimin, edhe beja ka qenë jashtë zakonisht kritike. Po, në mënyrën se si realizuar. Jashtë zakonisht kritike. Po, por a ka morë në masën dëshkimore Amerika ose beja ndaj Vučićit, ndaj këty një qëndërimi anti-demokratike? Jo. Tjetër, se përklasin për rezultate. Sa ko prisni u të vjoj kjo politikë tolerante apo përgdhelse, si që etiketuat? Jo, se përklasin për rezultate të njëne. Po. Kush i rëmbeu dy policë në teritorin e Kosovës? Apo si rëmbeu Vučići? Dy policë të Kosovës, zyrtarë, edhe i quna atje i poshtruen. Në këpëtan, asa i këthyen, ma vërë. Kush organizoj rebelim? Rebelim kundër ushtarëve të këforit dhe i plagosi me dhjetra. Albin Kurti apo Vučići? Serbia pra, e bërë, në veri. Kush e bërë i Banskën, që kemi sot, një vjetojnë? Kush? Albin Kurti, që vërje Kosovës? Apo Vučići? Kush e shpallë ditëzije dhe shpallë heroj, ata që banë terror në Kosovë? Jo pra, që vërje Vučićit? A, shumë. A pati ndoj masën dërshkimore ndaj ti? Jo. Pati masën dërshkimore ndaj Albin Kurtit dhe qeverisë e Kosovës. Tani... A ka gabuar diku Albin Kurti për te të gjithave? Është
Është tim tjetër ajo. Gjithmonë në raport me faktorin ndërkombëtar. Po. Për të shmangur ndoshta këtë situatë. Në analizën tuaj jeni i qartë. Ka një politikë për gdhelse dhe mbështetëse për Serbinë. E gabuar. Po, pa diskutim. Që nuk ka funksionuar. Po ndaj Kurtit. Ka arsye të mbajnë këtë qëndrim. Nuk ka dhënë rezultate dhe si e tillë duhet hequr dorë. Tash do thosh ti, pa kemi ne fuqi të detyrojmë që ata të heqin dorë? Jo. Nuk kemi ne fuqi. Po vi tek përgjigje pyetjes së Albin Kurtit. Albin Kurti dhe qeveria e Kosovës nuk janë të shenjtë. Absolutisht. Edhe ata kanë gjynohet e veta. Kanë gabuar dhe nuk e dija kanë thonë këtu, apër studi tjetër, gabimi kryesor i tyre ka qenë dhe vazhdon të mbetet zvarritja e dërgimit të statutit të asociacionit në gjykatën kushtetuese. Albin Kurti duhet ta kuptoj me logjikën e shtetarit dhe jo të opozitarit. Se ka kundërshtuar si opozitare, po sot nuk është opozitar, është shtetar dhe ka përgjegjësi shtetërore. Nuk mund t'i bëj bisht asociacionit sepse është miratuar me 2/3 e kuvendit të Kosovës, me 2/3, është kritikuar nga gjykata kushtetuese, por nuk është hedhur poshtë, dhe ka kërkuar gjykata kushtetuese që të korrigjohet dhe të vihet në frymën e kushtetutës Kosovës, dhe këtë ai nuk po e bën. Dhe në rast se këtë nuk e bën, ai natyrisht që do marrë kritika dhe këto kritika do të thellohen, sepse çdo shtet serioz që nuk respekton vendimet që i merr vet, qeveria dhe parlamenti vet, ai nuk merret seriozisht nga kush tjetër. Po, a ka të drejtë nga ana tjetër Kurti kur kërkon që asociacioni të shoqërohet me njohje të Kosovës nga ana e Serbisë? Shiko, kjo pastaj shkon sikur ajo kungulleshka. Këto dy shkojnë paralelisht. Ka një marrëveshje bazë, që është marrëveshja e nënshkruar në Shkurt, me 17 Shkurt, dhe aneksi saj me 27 Mars në Ohër. Kjo marrëveshje që u ra dakord në praninë të Bashkimit Evropian, kjo është marrëveshja që është marrëveshja bazë. Dhe aty janë të paraqitur gjithë hapat që duhet bëj Kosova dhe Serbia. Po çfarë ndodhi? Kurti ishte gati të nënshkruaj, Serbia jo. Dhe Beja na doli garante e zbatimit të kësaj marrëveshje. Sa po nënshkruaj marrëveshja, pa u tha Boja, Vučić tha, nuk e një Kosovë. Të nesëme, lëboj, kundër antarësimit të Kosovës në organizatë nërkomtare. Mojët në i masë bashkinë Europianë? Kundër ti? Jo. Masa ka marrë ndaj Albin Kurtit, që vjetë në qëshërë. Dhe sot e kësaj dite, ato janë masa në fuqi. Dikush të sankcionit, dikush në dëshkimore. Po, vizime, por gjithësi ka një ndikim në Kosovë. Por nuk janë heqë. Në gjykimin tim, Albin Kurti, se unë fola për qasët gabuar të faktorit në ndërkombëtar, por ka dhe një qasët të faktorit brendshëm, ndaj marrëdhënieve dhe dialogut Kosovë-Serbi. Ka dy mendime. Njëri mendim është që ne duhet të zbatojmë çdo kërkes të faktorit ndërkombëtar me justifikimin që edhe qendrën që Amerika, domethënë, ishte faktor themelor që ndihmoi UÇK-n dhe popullin e Kosovës të dëboj ushtrinë serbe, nuk do ta